Mirëmëngjesi, sot po ju lexoj një hyrje të re në të gjitha letrat botërore. Është një krijim i ri, diferenca mes diturisë dhe mençurisë, mes të diturit dhe të mençurit. Ndalohet rreptësisht imitimi ose vjedhja. Ju faleminderit. Dituria dhe mençuria janë dy gjëra të njëjta, por në sensin e ndryshëm jetik. Dituria është bagazhi shkollor, mësimarrja dhe mendja e shëndosh me një horizont të për të gjërë që përmbledh një univers gjigant me ushqim shpirtëror. Që në filozofi, akuizit në mënyrë të përsosur ligjet e mbijetesës. Ka njerëz që truri u përshon sa gjithë bota, mbi peshën normale 1500 gram, pavarësisht nga gjinia e individit. Është një kualitet, si që është bukuria, si që është talenti, si që është edukata. Ka njerëz që e kanë si forum, një loj si varë ka mbi det, ose si statuja mbi komo. Dituria është inteligjencë e marrë, e mësuar, nga ku kompresioni luan një rol themelor primar. Mençuria është shkolla e jetës. Mençuria mësohet me shkollë familjare, me eksperiencë vetjake shoqërore në kolektivitet. Sa më i vuajtur është njeriu i mençur, kaq më tepër të bën shkollë me moral bio. Këtu nuk ka të bëj mendja në kokë, këtu ka të bëj shpirti dhe zemra. Hynë në fuqi organet më të ndjeshme të trupit. I dituri deri në breg pa u lagur, ka aftësi diktuese të bëhet shëmbëllor, të bëhet kriminal, të bëhet dështak, ose një figurë dëshiruese dhe emituese si idhull në përgjenerata. I mençuri deli i lagur dhe kënaqet pse u lag, sepse ka material për të vazhduar shkollën e natyrës pa një mësues ose profesor. Nuk dëshiron të bëhet shembull për të tjerët. Nuk dështon, madje është viktimë e njerëzve të ditur. Nuk bëhet alak me vrarës ose njerëz të ligj. Preferon bukthat sesa turpin. I dituri është i kontrolluar në emocione, kalkulator i madh për arritjet që bën, i vetëdijshëm për kontrollin dhe kur bota i shket nën këmbë, mund të bëjë një fund prallor ose të vetvritet. I mençuri është i pulsit, gjenial, jo i matur në veprim, dhe kur bota i shket nën këmbë, ai mban mbi supe qiellin, përdor shpirtin dhe zemrën që të durojë dhimbjen. Nëse do doja në qeveri tradit dhe shqiptari, preferoj të mençurit. Janë këshilltarët më të mirë që mund të ketë një pushtet në popull. Sepse të mençurit janë natural, të diturit janë artificial. Të dy në funksion bashkë, një bombë atomike. Kjo që i mungon njeriu sot, i dituri dhe i mençuri në koalicion. Fragment.